Kombëtare shqiptare e futbollit ka zhvilluar paraditën e sotme në shtëpinë e futbollit seancën e fundit stërvitore në prag të sfidës ndaj Çekisë. Ekipi zhvilloi një seancë të plotë stërvitore që zgjati pak më shumë se një orë. Në minutat e parë u fokusua kryesisht te përgatitja atletike, ndërkohë që më pas stërvitja u fokusua edhe te loja me top, apo provimi situatave dhe skemave të ndryshme të lojës. I gjithë grupi lojtarëve gëzon formë të mirë fizike dhe deri më tani nuk ka asnjë lojtar që ka probleme. Pas stërvitjes, kombëtari është rikthyer në hotel dhe më pas është nisur drejt aeroportit Nën Tereza, nga ku do të udhëtojë drejt Pragës. Kujtojmë që kjo ndeshje do të luhet me 11 tetor në orën 20:45 në stadiumin e Pet Arena, dhe është e vlefshme për ligën e kombeve.